Përshëndetje të gjithëve, jeni me lajmet e orës 9 në RTK. Sot në Bruxelles pritet takohen kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić për të diskutuar lidhur me planin franco-german. Sipas komunikatës zyrtare të shërbimit të jashtëm evropian, takimet pritet të fillojnë në orën 15:00, ku bëhet e ditur se përfaqësuesi i lartë Josep Borrell i mbështetur nga përfaqësuesi special i BE-s Miroslav Lajçak do të zhvillojë takimet e ndara me liderët duke filluar nga ora 15:00. Pas takimeve të ndara në orën 17:15, Josep Borrell pritet të zhvillojë takim të përbashkët me kryeministrin Kurti dhe me presidentin Serb Vučić. Pas takimeve Borrell pritet të prononcohet për media. Para takimit të nivelit të lartë mes Kosovës dhe Serbisë në Bruxelles, kryeministri Albin Kurti ka pranuar një letër të përbashkët nga presidenti i Francës Emmanuel Macron, kancelari i Gjermanisë Olaf Scholz dhe kryeministria Italisë Giorgia Meloni. Liderët evropian mirëpritën deklarimet publike të kryeministrit Kurti sa i përket propozimit evropian. Në letrën e përbashkët të treshës u kërkua edhe implementimi obligimeve të marra nga palët në dialog, përfshir edhe krijimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Tre liderët evropian, presidenti francez, kancelari gjerman dhe kryeministria Italisë i kanë shkruar letër edhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Kreu i shtetit serb ka pranuar edhe një telefonatë nga këshilltari i lartë i Departamentit Amerikan të shtetit Derek Chollet, i cili tha se përkra angazhimin e Serbisë në propozimin e Bashkimit Evropian për marrëveshjen finale me Kosovën. Para takimit në Bruxelles, në Serbi janë dëgjuar zëra nga personalitete pro-evropiane se Serbia duhet të nënshkruaj planin franco-gjerman. Ecim tutje, për takimin e sotëm kanë shprehur qëndrime dhe përfaqësues të dy partive opozitare në Kosovë, PDK dhe LDK. Në kryetarja e Partisë Demokratike të Kosovës, Vlora Qitaku, thotë se marrëveshja që pritet të nënshkruhet sot do të ketë asociacionin e komunave serbe në qendër dhe nuk do të ketë njohje reciproke. Një status quo e re, ka thënë Qitaku. Ndërkaq, nën kryetari i LDK-s Lutfi Aziri tha se nëse krijohet asociacioni pa njohjen nga Serbia, atëherë bie që Kosova po jep gjithçka për asgjë. Sipas tij, në këtë mënyrë Kosova do dalë lënduar nga ky proces. Në anën tjetër, serbët që jetojnë në pjesën veriore të vendit janë të ndarë në qëndrime për sa i përket pritjeve nga takimi sotëm në Bruxelles. Me gjitha të, ata kërkojnë që mes Kurtit e Vučićit të arrijet paqe cila do të ndikonte në jetën e tyre. Takimi 27 Kurtit në Bruxelles ndërmjet kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić, po cilësohet si një prej më të rëndësishmëve. Pritjet janë të mëdha nga jo që do të prodhoj ky takim ndërmjet liderve të dyja vendeve, banorët serb të Veriut të Mitrovicës, thonë se arritja ndo një marveshje e ndërmjet Prishtines dhe Beogradit do të ishte e mirë pritur. Ja, se nadem. Shpresoj se do të arrihet pajtim, kjo do të ishte shumë e mirë për ne, presim që do të bëhet mirë për të rind. Të tjerë banorë serb shprehen se pajtimi ndërmjet Kosovës dhe Serbisë do të ishte pajtim për paqen. Kurti e Vučić në Bruxelles duhet të pajtohen që të ketë paqe, që të mos grindemi ne si popull, le të merren vesh një herë të dim edhe ne se ku jemi. Serbët e Veriut mendojnë se në këtë pikë të dialogut ndërmjet dy vendeve, i domosdoshëm dhe jetik është qëndrimi shteteve të përfshira në arritjen e marrëveshjes përfundimtare. Do të bëhet gjithçka siç thot Perëndimi. As Kurti, as Vučići nuk mund të bëjnë pa qëndrimin e gjermanëve, francezëve e amerikanëve. Megjithatë, disa prej tyre nuk presin asgjë nga takimi së hënës në Bruxelles. Nishtë. Asgjë, do të jetë sikur se ka qenë deri më tani, nuk pres asgjë. Ndërkohë të diele në këtë pjesë të Kosovës ku muaj më parë kishte tensione, situata ishte e qetë. Me rastin e shënimit një vjetorit të luftës në Ukrainë, kryeministri Albin Kurti i ka dërguar një letër presidentit Ukrainas Volodymyr Zelenski, ku ka thënë se historitë e popujve të dyja vendeve kanë gjashmëri të dukshme.
Në letrën për Zelenskin, Kurti ka shkruar se jemi dy popuj që kanë humbur shumë nga qytetarët më të mirë për shkak të planeve imperialiste të shteteve qinje. A i ka shtuar se edhe pse jemi geografikisht të largët, me popuj me masi shumë të ndryshme, histori tona për katse të shekullit të shkuar dhe të sotmit kanë gjashmërit të dukshme historike ku rrugët tona kryqëzohen. Ishte kjo e tëra, faleminderit që na ndoqët, miru pafshim.